Drejtoria e zhvillimit ekonomik për herë të parë në Ferizaj do të licencojë 20 persona si guida që do të përcillen me informacione turist në përvizita zyrtare në Ferizaj. I pari kësaj drejtorie Balton Durguti tregon se këta persona do të trajnohen e më pas edhe do të certifikohen. Për të parë në komunën e Ferizajt do të kemi guida të certifikuara, për shkak se ligji për certifikimin e guidave në nivel të Kosovës akoma nuk është. Dhe si pasoj e kësaj, ne kemi shumë grupe të vizitorve që vinë në Kosovë dhe nuk kanë se ku të orientohen për një guid apo ullë rëfys i cili do t'i tregon dhe për vendet me rëndësi për të vizituar në Kosovë. Duke postër pasysh këtë munges të këti ligji, ne që ka kemi bërë me zbashku me organizatës FIS kontaktit cila është financu se këti projekti, kemi arritu një marveshje që të i trajnojmë rrëth 20 guida të komunës e Ferizaj të cila do të certifikohen dhe do të jenë listë zyrtare, cila do të publikohet mande edhe në vefaqet tona zyrtare, edhe në broshura, katalogjet e ndryshme dhe rjetet e ndryshme ku vizitorët nga vendet e ndryshme do të kenë mundësi mande të i kontaktojnë direkt së erë që ka nevoj për të ardhur për të kryer vizita në komunën e Ferizajt. Në këtë trajnim do të marrin pjesë dikur rreth 20 pjesëmarrës dhe trajnimi do të kryhet nga shoqata e guidave të Kosovës Guidesk në bashkëpunim me klubin Alpin Prishtina, cilët do t'i trajnojnë të pranishmit për mundësi që ata të jenë sa më të përgatitur si në fushën e turizmit malor, por edhe në mundësin e vizitave në vendet e ndryshme me rëndësi kulturore, historike, natyrore, kështu me radhë që ofron komuna e Ferizajt. Kjo drejtori ka pranuar njerëz adekuat që janë aktiv në fushën e turizmit, ndërsa sipas planifikimeve aktuale, ky grup do të jetë aktiv deri në një kohë të pacaktuar, kur do mund të paraqitet nevoja për ndryshime. Ne kemi bë një thirrje të hapur publike për aplikim, kanë aplikuar, do thotë persona që janë aktiv në fushën e turizmit, duke përfshirë shoqatat alpiniste të komunës e Ferizajt, mande studentat të fakultetit të turizmit dhe njës të fushës e turizmit, dhe të janë kryesisht, këta 20 pjesëmarrës janë kryesisht njerëz me përvojë, cëllët pos që e kam përvojën e majeshme, do të akrynë në një trajnim bazë dhe do t'jen të aftë për t'i udhëhequr grupet e ndryshme turistike që do të të vendosim për ta vizituar komunën e Ferizajt. Ky do të jetë njëherë për njëherë grupi i parë, nuk besoj që do të kemi grupe të tjera, për shkak se numri prej 20 guidave do të jetë i mjaftueshëm, por me kalimin e kohës kjo do të vlerësohet nëse ka nevojë ne do të shqyrtojmë mundësinë që ti certifikojmë prapë, por ideja është që të paktën përderisa s'ka ekzistuar asnjë i certifikuar, tash do të kemi mundësi të kemi një listë zyrtare, sepse grupën ndërkombëtare kur vendosin me vizitu vendet e ndryshme, ata kërkojnë guida të certifikuara për shkak se besimi ndaj tyre është më i lartë dhe kësaj do thotë do të kenë mundësi që t'i zgjedhin pak më lehtë për me vizitu. Trajnimi për guida do zgjat 3 ditë, nis nga 15 shtatori deri më 17 shtator.